Po Migena, do kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Arsen Rusta për detajet më tejshme. Arsen, të përshëndesim, çfarë detajesh mund të na thuash në lidhje me këtë ngjarje makabër të ndodhur në qytetin e Fierit? Pak një ngjarje e tillë ka tronditur opinionin publik, jo vetëm Fier, po thuhet se në të gjithë Shqipërinë është një ngjarje e tillë ka lërmuar komisariatin e policisë. Fier ka qenë nëna e të miturit, e cila në 15:30 ka trokitur në dyert të komisariatit duke denoncuar zhdukjen e fëmijës. Me njëherë janë ngritur shërbimet e policisë perë komisariatit, të cilët janë kryer një kontroll të territorit dhe përgatitësisht në lagjen e fshatit Dërçall. Aty është bërë identifikimi, ka qenë fatmirësisht një kamerë sigurie e cila ka identifikuar 20 minuta përpara vdekjes të miturin, i cili ka qenë duke lozur me biçikletën e Qodian Gërçallës. Është shkuar në banesën e këtij fundit, është arrestuar, fillimisht ka mohuar gjithçka, dyshohet se në efektin e lëndëve narkotike, ka 2 goditje në paskokë fëmia dhe më pas se ka groposur, s'mund të themi as varrosur, por groposur në një mënyrë të çrregullt në oborrin pas banesës së tij. Ende nuk dihen motive e kësaj ngjarje, ndërsa dyshohet që të paktën ka pasur një afërmitet me fëmin për shkak se është parë nga banorët e fshatit, por është fiksuar edhe nga një kamerë sigurie ku 20 minuta përpara se sa të shpallej zhdukun dhe nëna e tij ta kërkonte dhe të njoftonte menjëherë policinë. Ka qenë në ora rreth 1:30 e mesditës ose paraditës së sotme, kur kamera e sigurisë ka filmuar të miturin teksa lëviste në fshat me biçikletën e Qodian Qalamanit. Kujtoj këtu që Qalamani është një person me precedent të rrezikshëm penal, po më herët ai ka qenë proceduar penalisht dhe dënuar nga drejtësia për rrëmbimin e një 16-vjeçare, të cilën po ashtu e kanë torturuar së bashku me një person tjetër, dhe ai vënë përpara drejtësisë aktualisht shërbimin që është e bënë çështë ankese, por dhe inspektorati i lartë i drejtësisë ka nisur një hetim se si ka mundur të dalë nga burgu Qodian Qalamani duke u kthyer në një autor, një prengjarje më të rënda. Në fakt kujtoj këtu që opinioni publik është i irrituar, rasti i fundit i përdorimit të dënimit me vdekje ka qenë pikërisht në qytetin e Fierit, por kjo ngjarje tregon se me shoqërinë shqiptare ka diçka shumë të rëndë që nuk shkon. Nuk ka pasur dhunim të, nëse mund të themi për dhunim të fëmijës, se vetmja gjë që ka mundur të ndjerë ekspertiza mjeko-ligjore janë 2 goditje pas pjesës të kokës që kanë shkaktuar vdekjen e menjëhershme. A dje diçka, Arsen, a ka patur probleme të shëndetit mendor Qodian Qalamani? Ligjërisht nuk ka një kartel, ende nuk dihet, por gjithsesi hetimi intensiv që po kryhet në këtë moment është se si ky ka fituar lirinë, por duhet të them nuk është i vetmi. Skuta, Trugica dhe lagjet shqiptare fshehin histori të tilla duke sjellë persona që nga njerëz normal kthehen në pa frikë mund të them edhe mostra, pasi ky mostruozitet i ndodhur më prej orës 1:30 të ditës së sotme dhe deri në 15:30 kur nëna e miturit ka denoncuar polici e më pas deri në rreth orës 17:20 kur është bërë i mundur lokalizimi i gropës ku ishte varrosur apo mbytur i mituri, kanë nxjerrë në panjë ngjarje mjaft të rëndë. Motivi ende mungon, por gjithsesi bëhet fjalë në një fshat, në një rrugit, në një lagje si Gërçallë e Fierit, aty ku autori me viktimën ishin edhe fëmijë. Çfarë dihet ndërkohë për kushtet dhe rrethana në të cilat jetonte pikërisht Qalamani, ka qenë vetëm kur e ka kryer këtë akt Arsen, apo duke qenë se mund të bashkëjetonte qoftë me prindër, qoftë me motra apo me vëllezër që mund të kenë patur dijeni? Të pak në momentin që policia ka shkuar për kontrol banesën e tij pas identifikimit nga kamera e sigurisë të një subjekti në fshatin Gërçallë, pasi fillimisht gjithçka ka qenë një mister, janë kryer kontrole mjaft shumta, është kërkuar edhe me autobolan në zonë duke thirrur në emrin e të miturit, por nuk ka pasur asnjë përgjigje. Dhe banorët e fshatit kanë deklaruar se prej orës nuk e shihnin të miturin, ndërsa vetëm kamera e sigurisë ka zbuluar se rreth orës 1:20 ai ka qenë duke lëvizur me biçikletën e Qodian Qalamanit, çka ka çuar më pas në identifikimin e këtij të fundit. Ku ka shkuar në policia në banesën e tij, ai nuk ka bërë rezistencë, ka mohuar krimin. Gjithsesi është pangosur dhe pas afro 2 orësh ka pranuar autorsin duke u vënë përpara edhe provave si gropa e hapur pas banesës së tij dhe ajo çka e bën edhe më të rëndë këtë situatë është se fillimisht ai ka mohuar gjithçka, por në momentin që është kontrolluar dhe është nxjerr trupi i pajeti i 8 vjeçarit, ai aty ka pranuar dhe ka rrëfyer që e kam goditur 2 herë me një lopatë pas kokës. Arsen, duke marrë parasysh edhe faktin që autori kësaj ngjarje makabër Qodian Qalamani ka qenë i dënuar më parë, pra ka patur precedent të mëparshëm penal, a ka qenë ai në monitorimin e policisë apo pse jo edhe nga institucione të tjera përkatëse që duhet ta kishin këtë person në monitorim për të mos shkuar
deri në këtë ngjarje makabër ditën e sotme në Fier. Në fakt, kjo është një pyetje mjaft të drejtë, por përgjigjja e saj është thuajse e pamundur për një shkak. Policia nuk ka kapacitete për të kontrolluar territorin në mënyrë permanente apo deri në përtyrë në çdo rrugicë, në çdo lasje. Edhe ditën e sotme është detyruar nëna e Tmitur të shkojë në komisariatin e Fierit për të bërë denoncimin. Gjithsesi, do duhet të presim edhe pak për të kuptuar si ka dalë mënyra se si është liruar, ka qenë në shërbim prove, ka qenë lirim me kusht, ka qenë lirim për shkak të problemeve shëndetësore dhe në vend të përfundonte në burgun e Zaharis, ka përfunduar i lirë në banesën e tij. Janë elementë që do t'i plotësojmë, por gjithsesi, ajo më fundi tërse kërkuar edhe ndjesë e shikuesit, ky është mostra i kësaj ngjarje mjaft rënë të ndodhur prej orës 1:20 të ditës së sotme në Gërxhallë të Fierit. Nëse nuk kemi diçka tjetër për të shtuar arsye në lidhje me informacionet që disponojmë deri më tani, falenderojmë shumë për raportimin e drejtë për drejtë që patëm bashkë nëpërmjet lidhjes telefonike. Kishim kolegun Arsen Rus.